Kosova sot shënoi numrin më të lartë të rasteve të konfirmuara me COVID-19 që nga paraqitja e rasteve të para në mesin e muajit mars. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi të premten 418 raste të reja të prekurve nga koronavirusi dhe 4 viktima në 24 orët e fundit. Rastet e reja e quajnë në 19.328 numrin e përgjithshëm të prekurve, nga të cilët 678 kanë humbur jetën, ndërsa 15.434 janë shpallur të shëruar. Zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë kanë paralajmëruar shtimin e masave kufizuese posaçërisht në bare dhe restorane për shkak të rritjes së numrit të infektuarve ditëve të fundit. Ministri i Financave Hikmete Bajrami bëri thirrje të premtën që të respektohen masat e vendosura në mënyrë që të shmanget një mbyllje sërishme e vendit. Ne ju bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës që të respektojnë masat e rekomanduara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, në mënyrë që asësi të mos rrshasim edhe në një mbyllje të dytë, sepse me të vërtetë kjo do të ishte fatale. Ajo tha se qeveria është duke u përfshirë në kuadër të një projekti për të siguruar vaksinën kundër COVID-19 nëpërmjet Bankës Botërore. Dhe kjo na bën të sigurt që ne do të jemi ndër vendet e para në fakt që sapo të dalë vaksina të arrim, ku ne do të besojmë edhe furnizimin dhe të gjitha procedurat e prokurimit të Banka Botërore. Do të thotë ata kur furnizohen për shumë vendet e tjera në mesin e tyre do të jetë edhe Republika e Kosovës. Kosova është duke përballur këtë vit me rënje të madhe ekonomike për shkak të përballjes me koronavirusin. Gjatë stinës së pranverës, ekonomia e Kosovës ishte pothuajse tërësisht e mbyllur dhe kjo çoi në rënjen e të hyrave dhe vështirësi tek bizneset. Qeveria miratoi sënder kaq projekt buxhetin për vitin 2021, ku parashihet një ulje prej më pak se 200 milion eurosh krahasuar me këtë vit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shiu, Prishtinë.